Përshëndetje sërish, unë jam Sipura Bitri dhe bashkë do të jemi në Shqipëri sot e nisim këtë hapësirë informative me një prononcim për gazetarët të kreut të PBDN-një Vangel Dule. Të drejtës së vetë identifikimit apo ajo e përdorimit të gjuhëve të minoriteteve. Në lidhje me të drejtën e vetë identifikimit, Komiteti Këshillimor sjell në vëmendje se akti nënligjor nuk duhet të mbështetet në argumenta të cilat janë përfshirë në debatin publik në Shqipëri siç janë kriteret objektive, sepse këto nuk janë, sipas Komitetit Këshillimor, parime të konventës kuadër, por e drejta e vetë identifikimit duhet të mbështetet tek zgjedhja subjektive e individit. Së dyti, në lidhje me përdorimin e gjuhës së pakicave kombëtare, Komiteti vëren se duhet që me aktet nënligjore të jipet zgjidhje pengesave që krijohen nga 20% i kërkuar nga ligji. Duhet përshtatur në njësi më të vogla ose duhet ulur me qëllim që të mos bëhet penges që të drejtat që burojnë nga konventa të jenë të respektueshme për të gjithë pjesëtarët e të gjitha pakicave kombëtare që jetojnë në vendin tonë. Dhe kështu me radhë mund të përmendja edhe aspektet të tjera në lidhje me legjislacionin, por do të kaloja në rafshin e dytë. Atë të institucioneve kompetente për monitorimin dhe garantimin e respektimit të të drejtave të pjesëtarëve të pakicave kombëtare. Siç e dini, kemi Komitetin Shtetëror për Mbrojtjen e Minoriteteve. Gjithmonë ka qenë vlerësimi ynë duke u nisur nga realiteti. Dhe ky vlerësimi ynë evidentohet edhe në raportin e Komitetit Këshillimor. Më tepër, ky komitet funksionon si përfaqësues i qeverisë në radhët e minoriteteve, se sa si përfaqësi e minoriteteve pranë qeverisë. Pra, në mision të kundërt nga ai për të cilin është i destinuar nga ligji. Gjithashtu, konstatohen mangësi të theksuara në mënyrën e funksionimit dhe që duhen korrigjuar me qëllim që ky komitet të përgjigjet rolit dhe misionit të tij për të qenë realisht përfaqësues i interesave të pakicave kombëtare pranë Këshillit të Ministrave dhe strukturave të tjera qeveritare dhe shtetërore. Nga ana tjetër, në këtë raport përmënden me një ndjeshmëri të theksuar çështje të tjera, si ajo e regjistrimit të përgjithshëm të popullsisë dhe banesave. Cens 2023. Duke pasur parasysh se raporti është miratuar më 6 qershor, por ishte konfidencial deri ditën e djeshme, që në atë kohë vinte në dukje domosdoshmërinë e tre aspekteve themelore në lidhje me censin. Së pari, rekrutimin e regjistruesve nga radhët e pjesëtarëve të pakicave kombëtare dhe trajnimin e duhur të tyre. Gjë që siç e kemi denoncuar para dy javësh në këtë sallë nuk ka ndodhur, ose ka ndodhur në përjashtime të radha. E dyta, ndërgjegjësimi i pjesëtarëve të pakicave kombëtare për rëndësinë e censit dhe pjesëmarrjen në të, gjë që nuk ka ndodhur. Nuk ka pasur asnjë bashkëpunim pavarësisht asociacioneve përfaqësuese të pakicave të ndryshme kombëtare nga ana e instatit. Çdo vërejtje prej tyre është anashkaluar ose është justifikuar. Së treti, kërkonte
krijimin e besimit të pjestarëve të pakicave kombëtare në procesin e regjistrimit. Gjë që, siç e kemi denoncuar në vazhdimsi, nuk ka ndodhur. Për shkak të shkeljeve të rënda themelore që cënojnë integritetin e censit 2023 dhe orientojnë atë drejt dështimit të plot si ato të mëparshmet për sa i përket regjistrimit të gjus antare, përkatësisë etnike dhe besimit fetar në vendin ton. Nga ana tjetër, theksohet në raport se mundësit e përfaqësimit politik të pjestarve të pakicave kombëtare janë të kufizuar. E kemi theksuar prej kohësh se ne nuk mund të bëjmë përjashtimin nga gjitha vendet e tjera të rajonit. Dëshiroj ta theksojmë me këtë rast edhe një herë. Jemi në fazat përfundimtare nëse do të ndodhë të reformës zgjedhore, duhet edhe në vendin ton të përcaktohen vende të paracaktuara për pjestarët e pakicave kombëtare për të garantuar përfaqësimin e tyre. Jemi vendi i vetëm në Ballkanin Perëndimor që nuk aplikojmë një praktikë të tillë dhe përjedhoj nuk garantojmë të drejtën elementare të përfaqësimit të pakicave kombëtare në organin ton legislativ dhe përjedhoj atë ekzekutiv dhe kështu me radhë. Nga ana tjetër, raporti thekson me forcë se duhet që të merren dhe të hartohen politika efikase mbrojtës, sidomos për pakicën kombëtare greke, me qëllim që politikat e zhvillimit të mos u cënojnë atyre kapacitetet për kultivimin e kulturës dhe të trashëgimisë së tyre. Të mos u cënojnë atyre të drejtën e pronës, të mos u kufizojnë atyre mundësitë e pjesëmarrjes në zhvillimin ekonomik. Dhe duke mos i çuar kësisoj në largimin e tyre nga trevat e tyre. Një fenomen që kemi denoncuar në vazhdimësi, sidomos me politikat e qeverisë dhe personalisht të kryeministrit, i cili prej vitesh ka si qëllim strategjik të politikave të tij rëmbimin e pronës nga pronarët e ligjshëm, sidomos në brigjet e jonit dhe vendosjen e tyre nëpërmjet trukesh juridike dhe administrative në favor të interesave të tij klienteliste. Nga ana tjetër, raporti i kushton një vëmendje më vete edhe reformës territoriale administrative të vitit 2014 dhe konstaton se jo ajo ka cënuar të drejta të pjestarëve të pakicave kombëtare. Qeveria duhet të ulet me pjestarët e pakicave kombëtare, të konsultohet dhe të ndërmarrë të gjitha aktet e nevojshme legislative dhe ekzekutive me qëllim që të vihen në vend këto padrejtësi dhe të rehabilitohen mangësit e vërejtura. Dhe dëshiroj që ta përfundoj me një aspekt që ka të bëjë me opinionin publik. Thekson raporti se duhet të miren masa kundër gjuhës së urrejtjes dhe krimit të urrejtjes ndaj pjestarëve të pakicave kombëtare. Ju lutem, ktheuni pak në kohë dhe kujtoni terminologjinë e përdorur nga kryeministri Edi Rama kundër kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës Fredi Beleri. A pati ndonjë reagim në lidhje për atë gjuhë urrejtjeje? A pati në lidhje me atë fenomen të paprecedent reagim nga opinioni publik, nga mediat, nga politika, me përjashtim të rasteve të kufizuara? Shikoni çfarë po ndodh në vazhdimsi gjatë gjithë periudhës që zhvillohet censi 2023. Në të gjitha mediat, pa përjashtim, për paragjykimet, stereotipet që kultivohen dhe përcillen opinionin publik
në lidhje me zhvillimin e censit dhe të drejtat e pjestarëve të pakicave kombëtare për vet identifikimin e tyre. Dhe së fundi, dëshiroj që të përmend edhe për para jush, atë që vëre Komiteti Këshillimor i Këshillit të Europës. Se raporti vitit 2018 as nuk u postua në ndonjë sajt interneti shtetëror, as u përkthye nga gjuha në gjuhën shqipe, as u organizua ndonjë tryezë rumbullakët nga qeveria me përfaqësuesit e pakicave kombëtare. Uroj që raporti i pest të mos ketë të njëjtin fat. Si konkluzion, do dëshiroja që në emër të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, por edhe në emër të shumë asociacioneve përfaqësuesve të pakicave kombëtare në vendin tonë, të theksoj se është momenti që të çlirojmë mentalitetin ton nga sloganet dhe mentalitetet e fanarit ndriçues në Evropë dhe në botë që janë të rënjosura në politikat e qeverisë sonë dhe të kryeministrit. Dhe të ridimensionojmë të gjitha politikat në lidhje me të drejtat e pjestarve të pakicave kombëtare. When in Rome do as Romans do. Kur je në Europë, do të sillesh si Europian. Do të respektosh si që respekton Gjermania, Franca, Italia, Greqia, Portugalia dhe të gjitha vendet me radhë të drejtat e të gjithë qytetarëve pa përjashtim. Është momenti të reflektojmë. Askush nuk mund dhe nuk do të mbyll sytë për para realitetit ton të respektimit të drejtave të pakicave kombëtare, i cili lë shumë për të dëshiruar, krahasuar me vendet të rajonit, aq më tepër me të drejtën dhe praktikat më të mira të aplikuara në Bashkimin Evropian. Ju faleminderit. Po. Shkeljet në lidhje me censin ju a kemi paraqitur në një fazë të parë për para 15 ditësh. Kryetari i Bashkimit Demokratik të Minoritetit Etnik Grek është duke zhvilluar një cikl takimesh me Këshillin e Europës, me Organizatën për Sigurinë dhe Bashkëpunimin në Evropë, duke prezantuar gjetjet e fazës së dytë, të cilat kanë të bëjnë në vijat të përgjithshme me, si më poshtë. E para, nuk bëhet regjistrimi në bazë të legjislacionit që kërkon edhe pyetjet në lidhje me përkatësin etnike, gjuhën amtare dhe besimin fetar. Përgjigjet janë fakultative. Pyetjet janë të detyrueshme. Regjistruesit nuk zbatojnë detyrimin e tyre për të drejtuar qytetarëve pyetjet. Dhe kemi shumë raste të cilat janë edhe nominale, kur insistojnë qytetarët ose regjistruesit thonë se nuk janë të detyruar që të bëjnë këto pyetje, ose nuk ekziston edhe mundësia teknike. Denoncova edhe në parlament mundësin, nuk kam mundësin që ta provoj, por është e mundshme që në disa raste të jetë prekur edhe censi, edhe softi i censi, që është gjëja më e rëndë që mund të ndodhë. Pati shikoni në rrjetet sociale, një gazetar kolegu juaj shumë i njohur, i cili nuk është i përkatësisë etnike të ndryshme nga jo e shumicës, nuk është pjestar i ndonjë minoriteti, i cili thotë se nuk u pyet për përkatësin etnike dhe për gjuhën amtare. Ka ish deputet, ka drejtues të Omonjës, ka pedagog universiteti, të cilat ne i kemi të gjitha këto deklaratat e tyre dhe do të vijen në dispozicion organeve kompetente. Së dyti, janë përjashtuar regjistrues vetëm me faktin se keni regjistruar shumë pjestar të një minoriteti.
nga kontrollorët e regjistrues. Janë pezulluar në zona të caktuara dhe nuk janë zëvendësuar, sikurse nuk ka vazhduar dhe regjistrimi në zona të caktuara. Nga ana tjetër, nuk bëhet njoftimi sipas ligjit i atyre të cilët në rastin e parë nuk gjenden në banesat e tyre. Dhe në rastet kur vetë qytetarët kërkojnë, pasi kanë humbur mundësinë e parë, mundësinë e dytë që të regjistrohen, një mundësi e tillë nuk u jepet. Dhe në rastin tjetër kemi kërcënim, siç ka ndodhur me në punës civil apo edhe me biznesmen, ku regjistruesi kur kanë insistuar në lidhje me përkatësinë e tyre etnike dhe gjuhën anëtare që të regjistrohet, u kanë kujtuar se janë në punës shteti dhe duhet ta kenë parasysh atë, ose se kanë pronë dhe aktivitet biznesi dhe duhet ta kenë mirë parasysh atë. Janë shumë zona ku as janë pyetur qytetarët për përkatësinë e tyre etnike dhe gjuhën anëtare. Do të keni një raport të detajuar me përfundimin javën që vjen të censit 2023. Por, ajo që mund të them deri në momentin aktual, është se ka dështuar dhe për çudin ton, edhe kur i kemi paraqitur ankesa tona në nivellet më të larta të instatit, nuk kemi gjetur asnjë reflektim pozitiv, asnjë predispozicion për të korrigjuar kursin. Së pari, duhet të ndajmë dy gjëra. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut është një parti e cila funksionon në Republikën e Shqipërisë, ndërsa Greqia, Republika Helene, është vend tjetër, fqinj i Republikës së Shqipërisë. Kështu që qëndrimet e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut nuk kanë asnjë lidhje me qëndrimet që mund të ketë Greqia, Italia apo çdo vend tjetër. Më lejoni që t'ju them, ka dy aspekte. Mund të flasim gjatë për aspektin e fajësis apo të pafajësis. Kam folur dhe nuk do të resht së folur, se nuk kemi pasur rast flagrance. Kur dielli lind nga lindja, nuk mund të pretendosh në qoftë se nuk je i marrë se lind nga Perëndimi. Zoti Beleri ishte me avokatin e vet dhe me një të afërmin e vet. Kujt i blinte dhe kush e shiste votën që të kemi rast flagrance? Pra nuk ekziston dhe nuk do të dëshiroja të shtrihesha në këtë konferencë në shumë halka të tjera që kemi paligjshmëri në procesin kundër Belerit. Por ajo që nuk është as ligë shqiptar, as grek, as turk, por është parim universal. Është prezumimi i pafajësisë. Zoti Beleri është një qytetar i padënuar me vendim të formës së prerë. Dhe përjedhoi, prezumohet i pafajsh. Dhe çdo kryetar i zgjedhur bashkie që prezumohet i pafajshëm nuk mund të pengohet që të kryej betimin dhe të marri për sipër detyrën. Kjo është një shkelje flagrante e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, e legjislacionit në fuqi, e konventave evropiane dhe e parimeve të shoqërisë njerëzore. Aty ku është e organizuar, aty
ku ekziston shteti i së drejtës. Zoti Beleri është peng. Dhe insistohet duke shkelu kushtetut, ligj, parime dhe vlera që të privohet nga marja përsipër e detyrës. Askush nuk e pengoi drejtësinë të vazhdoj punën e vetë. Deri në momentin që do të jetë me bindjen se ka arritur në konkluzionet përfundimtare. Por, mbajtja e Zotit Beleri, larg betimit, për 6 muaj është një shkelje flagrante, e cila nuk duhet të tolerohet nga askush. Së dyti, në lidhje me reagimin e Greqisë, dhe këtë po ju a them sekretari partis Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe deputet në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Të drejtat e njeriut, sot në Europë, nuk janë ekskluzivitet i shteteve antare të Bashkimit Evropian. Janë një kompetencë e drejtë dhe detyrim i të gjithë. Përpara 2-3 javësh, asistova konferencën e shtypit të organizuar nga përfaqësuesi i dhomës avokatëve të Greqisë dhe përfaqësuesi i dhomëve të avokatëve Europian. Dhe u pyetën nëse do të organizonin një konferencë shtypi dhe do ndërhynin në çështjet e brendshme në thonjza të një vendi antar të Bashkimit Evropian. U pohua prej tyre me gojën plot. Jo vetëm do ta bënim, po e kemi bërë. E kemi bërë në rastet e Polonisë, përmendën rastin e Hungarisë dhe rastet të tjera. Pra, duhet që të largohemi përfundimisht nga reminiscencat e regjimit totalitar të ndërhyrjes në punët e brendshme. Asnjë lloj e drejte humane nuk është ekskluzivitet i asnjë të drejte të brendshme të asnjë vendi. Janë të drejta universale. Dhe konventat që ne jemi bërë palë janë legal binding. Të angazhojnë juridikisht, ligjërisht si Republikë e Shqipërisë. Jemi palë në Konventën e të drejtave të njeriut të Europës. Çfarë thot neni 6.2? Çdo qytetar i cili nuk ka një dënim të formës së prerë nga një gjykat kompetente, prezumohet i pafajshëm. Një qytetar i cili prezumohet i pafajshëm, është zgjedhur. Nuk shoqërohet, në rastin më të keq, të shoqërohet të bëj betimin. Jo vetëm që duhet të ishte i lirë, jo vetëm që duhet të ishte në krye të punëve, por edhe duke toleruar të gjithë këto shkelje, zinxhirin e shkeljeve, të shoqërohet që të bëj betimin. Është gjë elementare nëse nuk do të dëshirojmë që të nëpërkëmrim parimet themelore të një shteti dhe të priremi nga parimet e papranueshme të hakmarrjes politike dhe të zëvendësimit të së drejtës së sovranit me atë të autokrytarit që kemi ne në krye. Partia Demokratike bëri të mundur ditë të ndjeshme të bllokoj seancën parlamentare. Duke qenë se partia juaj është në aleancë me Partinë Demokratike apo me në aleancë me opozitën e plotë, në kuadër të përjashtimit të a do të adhijoni ju aksionin e Partisë Demokratike dhe të opozitës në parlament, pra a do të ndishtë ju të njëtën duke blokuar seancën parlamentare dhe radhët të radhës? Opozita ka dështuar këtë dy vjeçar të i përgjigjet misionit që i ka ngarkuar një pjesë e shoqërisë së Shqipërisë. Se sa është ajo pjesë, unë e kontestoj. Nuk janë ato raportet parlamentare. Duhet të ishin ndryshe, zgjedhjet kanë pasur manipulime, kanë pasur ndëhyrje dhe rezultat të tjetërsuar. Por, në kushtet ku jemi, është toleruar qeveria dhe kryeministri në aspekte jetësore të funksionimit të shtetit të së drejtës, të demokrasisë funksionale dhe të respektimit të të drejtave. Është një shtet i kapur nga çdo këndvështrim. Opozita
Nga kryesia e kuvendit, kreu i PBDN-s zoti Evangjel Dulë është duke reaguar për censusin e regjistrimin e popullsisë se edhe të banesave ku sipas tij ka mangësi, ka dështuar ky proces dhe ka problematika sa i takon implementimit të ligjit pakicave apo edhe mbrojtjes të drejtave të tyre. Në shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish në Shqipëri sot. Po ndisht një Shqipëria sot, ndalimi në disa zhvillime kryesore. Në fakt, një grua ka humbur jetën në aksin rrugor Papër Elbasan, këtë herë jo për aksident, po për rrethana shumë të ralla, të veçanta, pasi ajo ka qenë duke udhëtuar me furgonin e linjës dhe në fakt ka hapur derën e furgonit dhe është hedhur nga automjeti për shkak të plagëve të marra, ajo ka humbur jetën. Ne për detaje lidhemi me kolegen Edisona Skënderi. Edisona, cilat janë detajet më të fundit që vinë nga kjo ngjarje e rrallë ku fatkeqësisht kemi të bëjmë me një humbje jete të një zonje 50 vjeçare? Cilat kanë qenë arsyet që mund ta kenë çuar drejt këtij akti të rënd? Ju përshëndes, Tibora. Mendohet paraprakisht të paktën deri më tani nga hetimet paraprake që janë duke u zhvilluar si dhe nga marrja e dëshmive të para të shoferit të fugonit dhe gjithashtu të shoqërueses së 50 vjeçares, mendohet se ka qenë pikërisht gjendja e rënduar psikologjike e shtetases Merushe Gjuzi, e cila e ka shtyrë të ndërmarr aktin e rënd duke u hedhur nga fugoni dhe duke humbur jetën. Janë duke u kryer të gjitha hetimet të paraprake për të zbardhur të plot këtë ngjarje, e cila çoi drejt vetflijimit 50 vjeçaren Gjuzi, e cila rezulton banuese në qytetin e Rogozhinës dhe që gjatë paraditës së sotme së bashku me shoqen e saj kishin udhëtuar drejt fshatit funar të Elbasanit për të marrë misra, pasi që të dyja këto zonja kanë qenë shitëse ambulante, pra në vendit që njihet si bishti i zhurit në qarkun e Elbasanit dhe kanë udhëtuar drejt fshatit funar për të marrë furnizim dhe gjatë rrugës për në kthim në gjendje të rënduar psikologjike, të paktën kështu mendohet paraprakisht, Merushe Gjuzi ka hapur derën e fugonit duke u hedhur dhe përpasoj të goditjeve që ka marrë nga përplasja, ka humbur edhe jetën në vendin e ngjarjes. Pavarësisht të është njoftuar me njëherë ambulanca, nuk ka mundur që ndërhyrja mjekësore të shpëtoj jetën pasi në momentin kur mjekët kanë bërritur në vendin e ngjarjes, kjo shtetase ishte pa shenja jete. Po, Edisona, policia në fakt nga ana tjetër ka bërë e di që është koha ndoshta pak e shkurtër për të marrë më tepër informacion, por çfarë dihet në këto momente për jetën që ka pasur 50 vjeçare? Ka pasur një jetë të vështirë, ka pasur drama të tjera familjare? Mendohet paraprakisht të bazuar në dëshmin gjithmonë të dhënë nga shoqja bashkëudhëtarja e saj në udhëtimin e fundit. Nga dëshmia që ajo ka dhënë rezulton se kjo shtetase ka pasur konflikte të vazhdueshme me bashkëshortin e saj dhe gjatë momentit në fakt kur ka ndodhur edhe ngjarja e rënd, ajo ka qenë duke komunikuar në telefon me bashkëshortin dhe mendohet se gjatë diskutimit dhe debatit që ka pasur me këtë të fundit me njëherë sa po ka mbyllur telefonin, është vethedhur nga fugoni. Do duhet në fakt të presim edhe përfundimin e hetimeve nëse ka pasur arsye të tjera të cilat mund ta kenë shtyr 50 vjeçaren që të ndërmarri aktin e rënd, por paraprakisht mendohet se konfliktet e vazhdueshme në familje dhe kryesisht me bashkëshortin e saj e kanë shtyr këtë shtetase që të vethidhet duke edhe u vetflijuar. Edisona, faleminderit për raportimin. Do ndalem me një tjetër koleg, do të flasim pak për qytetin e Durrës, ku në fakt në 9 muajt e parë të këtij viti ka ndodhur 78 aksidente. Përpasoj ka numëruar jetën 18 persona dhe 20 të tjerë janë plagosur rënd. Po për një përmbledhje dhe për detaje më specifike të këtij raporti lidhe me Leonida Musain. Leonida, kur flasim për aksidentet në Durrës, mua më bën përshtypje në fakt shifra që nga thuajse 40 në total që mund të jenë përfshirë në aksident, gati gjysma kanë mbetur të vdekur. Dhe këtu i referojmë shifrave, 18 persona kanë humbur jetën, 20 të tjerë janë plagosur rënd. Kanë qenë aksidente fatale? Po, në fakt kanë qenë aksidente fatale, aksidente kryesisht pjesa dërmuese e tyre ka qenë aksidente të cilat të vinë si pasojë
e përplasjes mes këmësorve dhe automjeteve të cilat lëvizin në përrrugët dytësore të qytetit të Durrësit, janë këto aksidente të cilat janë me fatalitet dhe kemi humbje jetësh. Ndërsa përsa i përket aksidenteve të tjera të cilat ndodhin mes automjeteve, janë me pasoja disi më të rënda, më të leta si bora në raport me këto përplasjet mes këmësorve dhe automjeteve. Në total, në 9 mujorin e parë të këtij viti janë 79 aksidente, 18 për të cilave janë me pasoj vdekje, 20 me pasojat të plagosjeve të rënda dhe 69 për tyre me plagosjet të leta. Krasuar me i vit më parë, jemi paka shumë në të njëtat shqipra, vitin e shkuar patëm 78 aksidente, 23 të vdekur, 31 të plagosur rënd dhe 78 të plagosur let. Ajo që bën më shumë pështyrë për e qoftë edhe në fushën e ekspertizës, pasi ekspertët thonë që aksidentet të cilat të vinë me pasojat të rënda janë ato aksidentet ku mungon sinjalistika e përgjithshme, po mungon edhe ndërgjegjësimi i personave, i qytetarve të cilët të kalojnë në njëri kraj rrugës në krahun tjetër pa qenë shumë të vëmendshëm, por edhe në shumicën e rasteve ka patur edhe persona të cilët drejtuesit automjeteve dhe kanë qenë te normave të lejuara të shpejtësisë, ku në segmentet caktuara shpejtësia është e limituar, nuk respektohet nga ana e drejtuesve të mjeteve, por kryesisht ekspertët theksojnë se pjesa dërmuese e aksidenteve shkaktohet si pasojë e mos ndërgjegjësimit të qytetarëve të cilët kalojnë. Dhe me këtë përmbledhje që bën ti, Leonida, se çfarë deklarojnë për shkaqet ekspertët e sigurisë rrugore, ne ndjekim bashkë se ti ke biseduar me zotin Agron Beja, që është ekspert i sigurisë rrugore. Po. Rezultojnë përsi 9 mujor 78 aksidente rrugore, nga të cilat 18 për tyre janë me pasojë vdekje. Arsyet janë nga më të ndryshme dhe për mendimin tim shkaqet kryesore vijnë si rezultat i karakteristikave ose specifikave të veçanta të zonave ku kanë ndodhur aksidente. Në shumicën e këtyre aksidenteve me pasojë vdekje, shkaku kryesor ka ardhur si rezultat i konflikt përplasjes ndërmjet dy palëve, drejtues mjeti dhe këmësor. Pra, pjesa kryesore janë këmësorët. Mosnjohja e rregullave ose dhe mungesa e elementëve në ndihmë të lëvizshmërisë të këmësorëve ka sjell dhe pasoi situatën përkatëse të kaosit të qeverisë që ne kemi në Durrës. Specifik tjetër e veçantë e Durrësit dhe përsa i përket fenomenit të aksidenteve është se gjykoj që nga ana e bashkisë duhet të ekzistojë një plan rregullimi ose një plan emergjent në ndihmë të qeverisë rrugore. Ne në Durrës vuajmë sidomos në pikë të caktuar për një mbiv popullim të segmenteve të caktuara rrugore dhe pjesa kryesore së cilës ndodh kryesisht në afërsitë të kryqëzimeve. Leonida, edhe diçka të fundit, shkurtimisht, kur flasim për 78 aksidente në vetëm 9 muaj, këtu i referohemi aksidenteve përgjithsisht, pjesa më e madhe ka ndodhur në autostradë. Jo, si që thashë edhe pak më parë, pjesa më e madhe e tyre ka ndodhur në rrugët dytësore të qytetit të Durrësit, atje ku janë edhe nga 18 viktima të cilët janë shkaktuar si pasojë 79 aksidenteve, 11 viktima kanë humbur jetën në rrugët e brendshme, në rrugët urbane të qytetit të Durrësit, atje ku qoftë edhe shpejtësia është më e ulët, por është ajo neglizhenca e qytetarëve të cilët përpiqen që të kalojnë nga njëri kraj rrugës në krahun tjetër pa qenë shumë të vëmendshëm për pasojat. Po. Faleminderit për gjithë raportimin, Leonida. Faleminderit juve. Ecim me informacionet, policia e Shkodrës zbardhi vdekjen e një 70 vjeçari e cila një ditë më parë ishte raportuar si vdekje natyrale. Viktima ishte gjetur në një kanal në fshatin Kullaj, pas ekspertizës u provua se ai ishte vrarë me sëpatë. Në këtë kanal të fshatit Kullaj në Shkodër, ditën e njëjtë u gjeti pa jetë një 70 vjeçar. Shenjat e gjakut janë ende aty edhe një ditë më pas, por policia raportoi se i moshuari Musa Bajraktari kishte humbur jetën për shkaqe natyrale dhe në trupin e tij nuk kishte shenja dhune. Siç duket,
ai ka tentuar që të dalë dhe është zgjedhur vetëm pak metra më tutje nga ky vend këtu ku ka edhe gjurmë të pakta të gjakut, të cilat janë marrë në ekspertim nga grupi hetimor. Pas disa orë hetimesh, ngjarja është zbardhur. Policia ka arritur në përfundimin se 70 vjeçari është vërar nga bashkëfshatari i tij Xhemal Zeqiri. Krimi ndodhi pranë shtëpisë autorit. Shkaqet ende nuk janë të qarta, por sipas policisë, dy burrat, të cilët jetojnë në të njëjtën zonë, janë konfliktuar mes tyre për motive të dobta. Por ne kokë kanë në rrugë, por ne kokë kanë mirë. U për veti s'kam pas kontë. Qysh se kole e dherë sot u si di, erot për shesifit me. As me të vlazit, as me kur këtë vlaznikur. Pas debateve, autori dyshuar Xhemal Zeqiri e ka goditur me sëpat në kokë 70 vjeçarin. Si pasoj e goditjeve, Musa Bajraktari ka rënë në kanal ku më vonë u gjeti pa jetë nga kalimtar të rastit. Në akuzën e vrasjes me dashje, policia ka ndaluar dhe arestuar autorin e ngjarjes, 60 vjeçarin Xhemal Zeqiri. Ju ftoj të ndiqni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Do dalim pak tani tek situata e kushteve atmosferike, ku në fakt pas përkeqësimit të modit është pezulluar lundrimi i tragjeteve në Vlorë, në portin e Vlorës. Lidhem me kolegun Elton Nika. Elton, të përshëndes. Moti me sa duhet ka ndryshuar, kështu që nuk na lejon për lundrimin e tragjeteve. Kjo vlen edhe për anijet e peshkimit apo anijet e vogla? Në fakt, moti gjatë paraditës sot me është përkeqësuar, mund të ndihemi edhe në këto momente me erën e fortë që frynë në qytetin e Vlorës, pritet në përkeqësim kryesisht edhe gjatë pasdites, ndërsa bet me dije se forca e detit të pak një gjeri të Vlorës arrin deri në 8 balë, prej ditës së dieshme ishte vendosur pezullimi i lundrimit për mjetet e vogla lundruese dhe anijet e peshkimit, ndërkohë që pas ditën e sotme, pra dhe ditën e sotme, është vendosur të pezullohet edhe tragjedia e linjës së Vlorë-Brindisi. Kjo situatë e keqësuar e motit sigora do të bëjë të paktën deri të dielën në orët e para të mëngjesit, atëherë kur pritet përmirësimi i kushteve atmosferike, ndërkohë që të paktën deri të dielën në orën 6 të mëngjesit, do të mbetet i pezulluar lundrimi detar kryesisht për mjetet e vogla lundruese dhe anijet e peshkimit. Tragjedia do të shihet në varësi të kushteve të motit gjatë ditës së nesërme se si do të jetë situata në det kryesisht jashtë gjirit të Vlorës aty ku parashikohet që edhe dallgët arrin nga 2.5 deri në 3.5 metra kryesisht gjatë pasdites së sotme ku situata paraqitet edhe më vështirë me në jashtë gjirit të Vlorës. Ndërkohë që brenda gjirit të Vlorës forca e detit të ndarit deri në 6 ball edhe për këtu është vendosur pezullimi i lundrimit pasi situata është mjaft e vështirë kryesisht nga era e fortë që vijon të fryn në qytetin e Vlorës. Faleminderit Elton për raportimin. Faleminderit juve. Nga Vlora do të shkojnë në Korçë, kam kolegun Roland Beqiraj për të folur pak për shtimin e numrit personave që vuajnë nga problemet e shëndetit mendor. Land, të përshëndes, flasim këtu për një fenomen në rritje me sa duket. Ka një problematik për personat të cilët vuajnë nga shëndeti mendor. Dhe me sa duket ka një shtim të rasteve apo jo. Kundonjëherë për shkak të mos trajtimit, kemi të bëjmë me ngjarje me akte shumë të rënda, siç ishte edhe rasti i dieshëm që një ri goditi me sëpat një grua në Korçë tek pazari. Po, ka një shtim të rasteve, kryesisht ata që janë përdorues të lëndëve narkotike dhe më pas në përdorimi i gjatë i këtyre lëndëve ka sjellë edhe ato pasoja të tjera të shëndetit mendor. Rreth 200 persona për periudhën janar deri në shtator të vitit 2023 kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrën shëndetësore në Korçë, por numri i tyre dhe kërkesat e tyre sipas mjekëve dhe sipas specialistëve vazhdojnë të ketë rritje. Megjithatë, ajo që ka është më e rëndësishme që ne të prekim në të lidhje, është se është rritur bashkë me këta dhe numri e tyre të personave me të smur të shëndetit mendor që konsumojnë veprat të rënda penale, si që kemi rastin e pjeshtë të kagosis së rëndë, si që kemi rastin e malikit që u në ultralizua nga Renea, por që dhe ajo ishte një rast të prirën, po kështu kemi dhe shumë rast të tjera që fillojnë trajtimin dhe endotresin këtë loj trajtimi
Edhe më pas ata janë risku më i madh sipas një mjekës psikiatre që ne kemi biseduar, që konsumojnë vepra penaleve që janë një risk për tërë shoqërinë pasi ata i gjenë në rrugë. Ndërkohë, ka një protokoll për këtë, por a zbatohet ky protokoll në kurimin e tyre? Me këtë nuk jemi në gjendje ta themi momentalisht, por ne vetë dëgjojmë mjekën psikiatre, ajo e shpjegon në mënyrë detajuar se përdorimi për një kohë të gjatë i lëmë narkotike, çfarë dëmi është, devijim është personalitetit dhe çfarë risku sjell ajo për shoqërinë. E ndjekim bashkë doktoreshën. Fatkeqësisht rastet janë të shtuara dhe sot kemi shumë persona të cilat bëhen kontingjent dhune dhe vepre penale të formave nga më të ndryshme. Abuzime fizike, abuzime seksuale, grabitje, rëmbim, do me thënë dëgjojmë rëndom. Por kjo është e lidhur gushtësisht, sidomos me personat abuzus, kontingjentin përdorus, të substancave dhe lëndëve narkotike, apo dhe me alkoolin. Nëse kjo fillohet në moshë të hershme, jo vetëm që e deformon individin dhe ndryshon dhe tiparet e personalitetit, por jep dhe problemet shëndetit mendor, sekondare i themine, do me thënë komorbide të lëndëve narkotike. Pra nuk është të mundja mendore primare, se sa substancat, personat e parehabilituar, të patrajtuar për një kohë të gjatë, njihet personi si person përdorues i lëndëve narkotike, jo i kartelizuar në qendrën tonë, nuk njihet për shërbimin e shëndetit mendor, do të thënë që problemi fillestar i tij kanë qenë substancat. Dhe këto të patrajtuara përgjatë kohës, në moshët e hershme, japin tiparet personalitetit antisocial, por dhe në persona adult të rritur, deformojnë individin duke dhënë komorbide sëmundjet mendore. Landi, faleminderit për gjithë raportimin dhe sjelljen e kësaj problematike. Ne ndërkohë ndjekim në një deklaratë për shtyp deputeti i Partisë Demokratike Arbi Agalliu. Human, por kemi largim masiv të shqiptarve. Sot shqetësimi është largimi i shtresës së mesme dhe i profesionistëve, si mjek e infermier, mësuese pedagog, inxhinier dhe arkitekt. Nga ana tjetër vijon rritja e çmimeve, ku çmimet e shportës janë në nivele alarmante, e sidomos nëse e krahasojmë të ardhurat e shqiptarve. Sipas Instat, për 34 artikuj të shportës së konsumit të madhrave ushqimor, tregojnë se rritja më e madhe e çmimeve në vitin e fundit ka ndodhur për produktet bazë që shqiptarët konsumojnë, si djath, gjalp, domate, patate, në shifrat 24 deri në 55%. Që nga prilli i vitit 2022, çmimet e ushqimeve nisën rritjen dyshifrore me rreth 15%. Instat raporton se për periudën janar-gusht 2023, çmimet e ushqimeve në vendin tonë u rritën me 11%. E pavarësisht kësaj, qeveria nuk ka marrë asnjë mas domethënëse, asnjë ulje të barës fiskale, asnjë ulje të të vëshës për produktet e shportës, si kurse është propozuar nga Partia Demokratike kohë më parë, asnjë takim me grosista apo importues kryesor për të ullur çmimet e produkteve bazë të ushqimit, si kurse bëri Italia, e cila uli me 10% çmimet e produkteve kryesore, si një akt kombëtar solidariteti. Qeveria ende nuk po përcakton minimumin jetik duke lënë në dorë të fatit qindra familje shqiptare, të cilat janë në nevojë sot. Ndaj, në këto kushte, Partia Demokratike kërkon nga qeveria së pari të pranoj se kemi një situatë kritike në ekonomi dhe së dyti të zbatoj rekomandimet e Bankës Botërore dhe të FMN-s. Kërkon mbështetje për familjet nevojë, mbrojtjen e bizneseve, uljen e barës fiskale sidomos për bizneset e vogla dhe të mesme, mbështetje për shtresën e mesme dhe jo rritje të tatimit e taksat për profesionet e lira. Qarkullimi kapitalit në ekonomi është jetik dhe kjo duhet nxitur, por fatkesisht kjo qeveri vijon të mbetet klienteliste dhe korruptuar. Faleminderit.
Deputeti i Partisë Demokratike Arbi Agalliu, duke folur për gazetar, lidhe me situatën, sipas tij është e vështirë dhe ka ndikuar në largimin masiv të njerëzve nga vendi ynë, kjo edhe për shkak të rritjes së çmimeve. Ndërkohë, përfundon këtu Shqipëria sot me mua si Borabitrin, por për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësoheni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABCnews e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak vjen edicioni mesditës me kolegun Arlin Disa. Bashkëndajmi këtu, miropafshim.